Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e Mërkurë. Territori i Kosovës për ditën e Mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rreshtje shiu që do të jetë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Erot do të fryjnë në drejtimin jug-lindor me një shpejtësim mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 14-19 gradë Celsius, Podujev 13-19 gradë, Skënderaj 13-20 gradë, Pej 12-18 gradë, Prishtinë 14-21 gradë, Gjakovë 15-20 gradë, Malishev 14-21 gradë, Gjilanë 12-22 gradë, Ferizaj 13-23 gradë, Kaçanik 12-21 gradë, Prizren 15-22 gradë Celsius.